ka ndryshuar 1000% nga jeta para fëmijëve, por është përmirësuar në të tëra dimensionet e saj. Jemi bërë më të kuptueshme, jemi bërë pak më të qeta. Rian, duke të kishte, si me kë e kishte me një, nuk e di, me ato që kanë kratë majtë, po nuk e di. Në kanë ndryshuar edhe karakterin paka shumë, sepse shofim sa të vogla janë, sa të bukra janë, sa rrugë kemi para nesh për të arritur ato që duam për to, sa luft kemi para për të bërë, dhe kjo na jep forcë, po edhe ndonjëherë edhe na trishton pak, sepse të donim që fëmijët tanë të ishin si gjithë fëmijët e tjerë. Dhe janë si gjithë fëmijët e tjerë? Janë, por jo me të drejtat barabarta. Besoj që do të vitita që shumë shpejt do t'i marrin dhe fëmijët tuaj dhe fëmijët e gjithë atyre që dashurojnë, sepse dashuria në gjitha format është e bukur, them unë, me të drejtat barabarta. Kush është xheloze më shumë nga ju të dyja? E lira duket që e xheloze. E lira, dukesh. Unë dukem xheloze, po. Jam xheloze, po që nuk... Alba sërse më ka dhënë arsye, kështu që... Thajem që jam mirë. Se dipë se që është Alba tani. Jo, këtu ka dhe drejtë. Këtu ka dhe drejtë. Që është për mua. Nuk ka dhënë asnjëherë arsye, ha? Alba, e lira të ndonjë arsye? Po tash. E lira më lëvizur duket. Edhe pse më duket më xheloze, prapë e lira mua më duket më lëvizur. Po është i çik.